Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel aqibatu lil muttaqine ve la udvane illa ala zalimin. Allahümme salli ve sellim ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve tabi'in ve tabi'ihim bi ihsan ila yevmiddin ve ba'd. Falenderimi takon Allahu Subhanehu ve Teala. Paçadaş pëtimi, sarata dhe selamet, qofshin më të dashurin Allahut, bi pejgamberin e fundit, bi vullën e pejgamberve, bi pejgamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, dhe mbi familje ti të ndërshme, dhe mbi shokët e ti besnik, dhe mbi gjithë ata besimtarë të cilët e pasojnë rrugën e pejgamberit Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, deri në ditën e gjykimit, e lusim Allahun subhanahu wa taala që të jemi prej tyre. Jemi duke i përjetu ditët e bereqetshme të muajit të Ramazanit. Allahu azza wa jall na pranoft Ramazanin. Lusim Allahun azza wa jall që mos të shkëputim lidhjet me Allahun subhanahu wa taala edhe pas Ramazanit. Ky është edhe qëllimi i muajit të Ramazanit. Pi afrohemi ditës së Bajramit, ditës kur besimtarët do të gëzohen me Bajramin, me festën. Pasi që një muaj kanë bërë ibadet tek Allahu subhanahu wa taala. Elusim Allahun azza wa jall që raporti ynë të vazhdoj me Allahun subhanahu wa taala ashtu që kemi qenë gjatë muajit të Ramazanit. Mos të shkëputim lidhjet me Allahun subhanahu wa taala. Mos jemi nga ata që Allah nuk takohen me Allahun vetëm se në Ramazan. Nuk i ndëgjon Allahu lutjet e tyre vetëm se në Ramazan. Mos jemi nga ata që të cilët nuk agjerojnë vetëm se në Ramazan. Allahu subhanahu wa taala ka nevojë. Allahu don. Ne jemi të nevojshëm, Allahu don që të ndëgjoj zërin e besimtarit vazhdimisht edhe pas Ramazanit. Çka të veprojmë ne pas Ramazanit? Keni kujdes. Keni kujdes nga lënja e adhurimeve pas Ramazanit. Ruaju, o vllai i dashur, o motër e nderuar, ruaju nga mëkatet pas Ramazanit. Dije që shejtani vërsulet besimtarëve pas Ramazanit pasi që lirohet nga prangat. Andaj kujdes nga kurthat e shejtanit, kujdes nga shoqëria e keqe. Mos e lër namazin. Mos e bën nga ata për cilët ka thënë Allahu Azza wa Jall, fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u as-salata wa ittaba'u ash-shahawati fa sawfa yalqawna ghayya. E pas tyre ka ardhur një gjenerat të cilët e kanë humbur namazin dhe janë zhytur në përepshe, ata do të hynë në zjarr të xhennemit. E kanë lënë namazin, kanë vepruar epshet, kanë hynë e zjarë. Allah në shpëtoftë. Gjëja parë për cilën njëri du të logaritet në ditën e kiametit, është për namazin. Nëse namazin e ka tamam, edhe vepra tjera Allah më azze o gjelë, do t'i te i kalon, nëse kanë gjelë në namaz mjerë për atë person. Pa dyshim, duhet t'i kthejmë Allahu subhanahu wa taala me veprat tona edhe pas Ramazanit. Ti mbajmë lidhjet me Allahun subhanahu wa taala, e lidhja më e mirë që e mban njeriu me Allahun azza wa jall është namazi. Si të qëndrojmë në adhurim pas Ramazanit? Është një hadith i pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam ku thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Inna Allaha idha habba 'abdan istamalahu." Allahu Azza wa Jalla nëse e don një rob, e përdor atë rob. E kanë pyetur kefe yastamiluhu ya Rasulullah, si e përdor Allahu Azza wa Jalla atë rob? Yuwaffiquhu li 'amalin khairin thumma yaqbiduhu 'ala dhalik. Ja mundson Allahu Azza wa Jalla këtë njeri që të veprojë vepra të mira, pastaj ja merr shpirtin ai duke vepruar vepra të mira. Andaj të mundohemi vazhdimisht të veprojmë vepra të mira. Ka qenë për traditës e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, nëse e ka vepru ndë një vepër, ka qëndru e ka vazhdu në atë vepër. E ka vendos atë vepër ma,
nuk ka shkëput me atë vepër, nuk e ka ndal me atë vepër të mirë. Pra, nëse pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ka agjëru të hanë të tejteve, më ka fillu vazhdimisht me agjëru të hanë të tejte. Andaj që çdo sunet që ka praktiku pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ka vazhdu në praktikimin ati suneti, ashtu duhet të jetë pra një besimtar. Edhe, thot pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, gjërat më të dashura tek Allahu azza wa jall janë ato të vazhdueshmet, edhe nëse janë pak. Nëse gjatë Ramazanit ke falë namaz natë, gjatë, atëherë edhe pas Ramazanit falë namaz natë. Nëse jo më atë gjatësi, Kur'an do të lexojmë edhe pas Ramazanit, ne jemi rob të Allahut subhanahu wa taala, nuk jemi rob të Ramazanit. Andaj këtë musafir që e kemi, do ta përcjellim në formën më të mirë. Allahu kametim.